Mbi 120 të rinjve të moshuar paraqiten çdo ditë për ndihmë mjekësore në urgjencën e Spitalit Rajonal Fier si pasojë e virozave sezonale dhe gripit, duke krijuar një fluks të lartë pacientësh. Mjekja Ilva Çuni bën me dije se grup moshat më të prekura janë 15, 25 dhe 70, 80 vjeç ku nuk kanë munguar dhe fatalitetet. Po sipas mjekes Çuni, në pikun e gripit në muajt nëntor dhe dhjetor, numri I vizitave ditore arriti në 160 në 24 orë, ndërkohë që ka theksuar se janari ka shënuar rekord. Në pranim urgjencë të Spitalit Rajonal të Fierit, kemi patur një sezon mjaft të ngarkuar, sidomos gjatë muajit nëntor dhe dhjetor, kur është vënë re piku I rasteve të paraqitura me gjendje virale. Simptoma më të shpeshta të këtyre pacientëve kanë qenë temperatura, kolla e thatë, grup moshat më të prekura kanë qenë grup mosha 15-25 vjeç dhe grup mosha 70-80 vjeç. Është vënë re që kjo virozë ose kjo gjendje gripale gjatë kësaj periudhe të vitit, krahasuar me vitin e kaluar, ka patur një kozgjatje më të gjatë në kohë dhe me simptoma të cilat janë rikthyer te pacientët që janë prekur fillimisht, për shembull një periudhë kohore 5 deri në 7 ditë, është vënë re që pas një periudhe qetësimi ose pauze, këta pacientë na janë rikthyer duke patur dhe komplikacione më të shpeshta kanë qenë bronkopneumonit. Rastet që janë komplikuar më së shumti kanë qenë pacientë kronik, të cilët kanë qenë me sëmundje të tjera bazë, për të cilat janë mjekuar. Pjesa më e madhe e tyre janë hospitalizuar, kryesisht grup mosha e tretë, ndërsa për sa I përket pacientëve me grup mosh më të re janë trajtuar me mjekim përkatës dhe mjekim simptomatik. Apeli që bëjmë neve është që pacientët, sidomos gjatë ditëve dhe orëve të parë të temperaturës, të trajtohen në shtëpi, të marrin ulës temperature, antipiretik dhe të trajtohen tek mjeku I familjes. Gjithashtu rekomandojmë që mos të përdorin antibiotik në mënyrë abuzive, do të thoja, duke konsultuar vetëm me farmacistin pa bërë një konsult ose një këshillim paraprak me mjekun e familjes. Rekomandohet gjithashtu që të shmanget shkuarja në shkolla e adoleshentëve, sepse normalisht shtohen rastet e virozave dhe gjithashtu rekomandohet që mos të frekuentojnë ambiente publike ose ambiente me shumë njerëz, duke favorizuar akoma më shumë rritjen e numrit të pacientëve të prekur. Sa ka shkuar numri I të prekurve nga qendret virale në momentin e pikut dhe sa është aktualisht? Zakonisht në momentin e pikut, gjatë periudhës nëntor-dhjetor, por edhe tani në fillim janari, pacientët e paraqitur ka qenë maksimalisht në një numër rreth 150-160. Është vënë re që këto 2 javë ka rënë fluksi, maksimumi gjatë 24 orësh janë paraqitur rreth 120 pacientë, që përsëri konsiderohet një numër goxha I lartë. Nuk mund të thënë që të gjithë këta pacientë kanë qenë pacientë të prekur nga një gjendje virale ose janë paraqitur me diagnozë status febril ose viral. Ka patur dhe patologji të tjera shoqëruese, por mbizotruese janë gjithmonë gjendje virale ose febrile. Raste Covid, a janë në qarkullim? Nuk mund të them që kemi patur raste Covid, mund të ketë qenë një rast përjashtues që ka qenë pneumoni intersticiale e ngjashme me atë të Covid, dhe këta pacientë janë transferuar në spitalin e sanatoriumit. Nuk janë trajtuar në spitalin tonë. Fatalitete kanë qenë të paktën në numër, nuk mund të them, po më tepër janë vënë re tek moshat e subjektet e prekura nga sëmundjet të tjera bazë, mosha e tretë.